gjuhën e trupit Lili, do me thonë, edhe mi ja ba unë diçka nuk e merr vesh. Për shembull, me prek qështo në tavolinë të diçka. Po Ja, s'po që po prek. Halide, ju ka ndodhur ndonjëherë, do me thonë, emocionet personale të ju ndikojnë edhe në punë? Normalisht, gane ti vetë je artiste, do më vetë je këngëtare, din. Ka një herë i kemi ato kacafytjet e vogla, jo mëse po qështo, jo për bajnë qështo, jo pse e bane, jo pse, kur s'te ban, për shembull, thotë pse s'të mire, mire po, Ja. ato janë të lezetshme. Deshta me ndërhy, është edhe personale kjo. Edhe kur s'je mirë ti vetë, me dalë me aktru ose me këndu, a din nga njerë e bon me gjithë shpirti, po artisti e nxjerr sepse eksperienca është pyetje, ki përvojë, ki eksperiencë dhe e nxjerr diçysh. Ama këta i kanë, gone, Po këta i kanë bo furët e shtëpia, si ta bëjnë qështu ty, Jo, ti di çanina. Jo, gjuhën e trupit Lili, do me thonë, edhe mi ja ba unë diçka nuk e merr vesh. Për shembull, me prek qështo në tavolinë të diçka. Po ja, s'po që po prek, nuk vesh me ma thonë, vetë me ma thonë, që jas. Mu s'mi intereson me ma kështu ka bo me një mësi. Qa, po për vëlla? Toni! O, Ankim, Hajde, hajde. Ankim, Ankim, jemi qeni jo vëlla. E di, e di. Çka çka është ky emocion? Ku ti është bërë çaki qëre Toni? Toni. Toni! Ku je, bre, hajde, hajde. Toni! Me tonë vëlla. Toni, mëre, Toni, Toni, Toni. Gjilmosha të rrezikshëm. Toni, Toni shkatron Po vjen, a? qytetin. Toni mbron qytetin. Toni. A morë të vëlla Toni me në ndrejt qeverinë vëlla. Toni, a, e ka qeverin krejt, Toni. Po, jo për me koll ma e kallë s'bohet. Jo, jo, kisha me ndrejt. Po s'po bëhet, hise. Moni, ju morë mua ankusat, jo të ti. Te legjenda. Te legjenda ju morë mua Po, ankusat. hajde ta qes një kafe faleminderit o vlla, hajde më me neve. A di, që që erdhe ti se non stop të anku tone, ma ka pru shpirtin që të. Ankimi. Hajde, lut na ulëm nga të legjendës. Pasha, Hajde. po ky edhe ky edhe ky qen ka legjendë. Kjo, Hajde to legjendë, hajde vlla. veç nuk e njohim po. Legjenda ja. Si e zonja e mirë. Kjo është gruaja e Halilit, Ankim. U, sot fort. Kjo rysë për thegishtin. O, zota. Shujti, se si sa e po Gane. Sa herë po ankuna te ky, kur gjë nuk po më zgjedh. Edhe mu anku te legjenda, s'po ka filma bregane, që 3 javë. Lene mirë, mirë po fol, lene po. Që 3 javë rresht jam të shku në kina. Kush i ka fajet? Nuk e di, po më qesë nëse filma anglisht, unë e gane pak bëdalti, e din, po do të mi lexu shkronja, po më hup ngjarja. Kur po koncentrona në ngjarje, anglisht, sa s'pi marr vesh, kur po uli kryt poshtë mi lexu shkronja, po më hup ngjarja, ai pe vran ato, kur i filmi e di sa pe marr vesh. Çka unë. po do mua anku te? Po du filma shqip. Shqip filma, që toni me bo Qysh mi film. bë, qysh mi bë na filma në shqip? E nuk e di. Kush i unë, ka veç. fajet? Kush s'pjep paret? A paret ata? Ha? Ata. Ku janë ata? Ata. S'po bëhen bashkë ata, pishe, s'po bëhen. Paret janë të vy. Paret. Ankim. Paret janë të vy për me po filmin, Ankim. Po e ata ku pigjojnë ata që po folin anglisht, tanë atë film pe bojnë gjuhën anglezët e hajt djalit e hajt. I ka pare. Ndryshe kanë atë. Toni, a po më premton që kjo ma bo një film shqip? Po. Ha? Nga miku jam. A po folim hapta sa në vesh? Haptas, Fol, haptas. fol edhe në vesh, s'ka lidhje, se edhe në vesh mundesh me fol. Tash kena me fillu një film, djelmoshat e rrezikshëm rikthimi. Tonin! Mas 20 e diçka vjet. do. Ekskluzive për emisionin tonë. Po. Pa tjetër. Faleminderit shumë. Xhirimet Suksese. edhe Po merr veç aty zemra, veç dali her para kamerës. Po shep urimet koftroli. Po, zotin! Urime. Faleminderit shumë! Faleminderit shumë! Unë jam dëshmitar, po Ai që... dëshmitar gone. Gane! Halil, Faleminderit shumë në qenë! Halil, E më fal, fal se se veta meritën am ja ndronin. E, flasim kur shkojmë të shtëpia ku shkon. pak Fal, po. kutët, po... Qyre, Halili po fol me emocione. Për këtij. Jo për inotit tem, Se jo kjo veç që ka bu emisionin e vet, unë e me zëri hi këtu, e thash ti dalën në film, te kolli krejt, te kolli! E ki rolin. Faleminderit! Faleminderit legjend! Mos ma dal Tonin! Bashk, kemi legjendë. Toni! Bashk, bashk. Aj, Gane. Shumë bukur po dukesh. A po vjen picë mas Hajt, hajt se Jo, po. hajt, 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 qime, ha. Falja. Halil, na fal se ky ankimi jon, ky non stop vjen mu anku, sot erdh me kërkesë. Po më befasoj. Po Se unë po të kisha thonë Halilin diçka për atë tjetër. arsye. Ne marrë që tonë film, Pas ka Për shumë besë. dëshira. po Po të i kanë. talentuar edhe e dike dhe Po krejt i talentuar. Po këta që janë kështu, Halil ta jap shën Zoti diçka ju çon. Po për besë në diçka. Pas kam parandjenja, pas kam parandjenja.